që ti takosh gjithë. Nga ana tjetër ka dhe një të mirë, që ka më shumë intimitet. Dëgjojmë më shumë njëri tjetrin, flasim, pyesim, përgjigjemi, sesa i mitingu ku flet vetëm njëri dhe të tjerët vetëm dëgjojnë. Kështu që unë besoj që ka ca të mira dhe të këqija kjo punë, megjithatë do punojmë me kushtet që na ka diktuar pandemia. Lajmi i mirë është që këtë javë kanë ardhur vaksinat e tjera, edhe unë besoj shumë që ne duhet të inkurajojmë të gjithë ata që janë ke fasha që pret vaksinimin. Pra, është bërë fasha mbi 70 vjeç, ka filluar fasha mbi 65, do shkojmë ke fasha mbi 60 dhe kështu me radhë, dhe sidomos ata që janë në vijën e parë, pra policët, mësuesit, mjekët, infermierët, pedagogët, kështu që do ju inkurajoja që mbi të gjitha shëndetin. Dhe nëse ju vetë, ose njerëz që ju njihni, familjarët tuaj, janë tek ajo fashë, ne i kemi hapur çadrat dhe te sheshi Skënderbej, po dhe qendra shëndetësore Njësi, po edhe stadiumi, është bërë shumë e thjeshtë, mjafton vetëm karta identitetit, sepse besoj që të paktën për ne të PS-s, shëndeti është gjëja numër 1. Shëndeti është gjëja numër 1, edhe për ne të bashkisë dhe për ne të qeverisë. Unë kam parë qytet edhe pa bulevard, kam parë qytet edhe pa këndë lodrash, se të tillë kishim në 2015-ën, po qytet pa njerëz nuk kam parë. Pra njerëzit janë gjëja kryesore për të pasur qytet. Pastaj vijnë këto rrangullat e tjera që them unë rraqë janë, edhe kur prishin s'ka problem se e rregullojmë. Kur prishin kryesisht nga ata tjerë që kanë 8 vite që si ofertë kanë sjell vetëm dhunën, edhe shkatrimin, edhe përçarjen mes nesh. Po unë dua që kjo fushat të jetë një fushat shërimi, jo vetëm për mushkrit me vaksinën, duhet të jetë fushat shërimi edhe për shpirtrat tanë. Boll jemi përçarë, jemi zënë me njëri tjetrin për politik. Në fund ditës, ata që kemi përballë kanë zgjedhë hallet. Edhe vilat i kanë rregulluar, edhe pasaportet holandeze i kanë, dhe kalamajt i kanë çuar në Angli. Shqipërinë kanë shesh për shesh. Pra të përçajmi ne që të kapin një gjë ata. Unë besoj që kur kemi qenë të bashkuar, kemi dalë më të fortë. Edhe me tërmetin, edhe me pandeminë. Edhe një nga arsyet pse unë insistoj që kjo është një fushat ndoshta më e rëndësishme në këto 30 vite është se kemi diçka në dorë. Për anvisat, është si të bësh byrekun e mos ta fusësh në furrë, po për çfarë e bëre gjithë atë punë? Për një burr shtëpie, është kesh bërë karabinane, mos i vësh tullat dhe rrjetin elektrik dhe hidraulik, po për çfarë e bëre gjithë këtë? Për ta lënë për gjys. Sot jemi në kantier, edhe unë besoj që kantieret më të mëdhenj janë tre. Një është kjo çështje e vaksinimit që ka filluar mbar, po ta çojmë dalin faqe bardh deri në ver. E dyta është kantieri i tërmetit. Ne kemi jetë shumë shpejt, me dësë njëshin, me dësë dyshin, me dësë treshin, me shpite reja, ka filluar lagjere në kombinat, lagjere të kë pesmaj, po është një punë që prapë do të quar dherën fund. Dhe kanë tjeri tjetër, ku Etilda është më ekspertë dhe Etilda është më e përfshirë, kanë tjeri drejtësisë. Kanë tjeri drejtësisë. Kur them kanë tjeri drejtësisë, nuk them a i hoqëm 2-3 njerës të poshtër nga prokuroria dhe nga gjyqësorë. Shumë ikonat të ligës janë larguar, po ka ende punë për të bërë. Ka ende punë për të bërë, se nuk është vetëm hiq këtë vurë këtë, po është dhe sistemet, edhe ligjet e reja që kemi bërë, qoftë për legalizimet, qoftë për pronën, si ti bëhet jeta njerëzve më lehtë. Ndërkohë që pala tjetër thotë si ti bëhet jeta njerëzve më rrezikshme. Edhe tubimet e tyre janë fakt festa Covidit. Dy botë komplet të ndryshme. Kështu që miqtë mi, unë dua t'i jap Etildës një moment që ta bëj një prezantim shumë të shkurtër. Por pastaj, shumica e gjërave do dalin me pyetje përgjigje. Ca pyetje njerëzit i kanë bërë nëpërmjet internetit nga Njësia 7, edhe unë do t'i lexoj, do t'i përgjigjemi shumë shkurt, po ca pyetje jam i sigurt që i keni dhe ju këtu mes nesh, kështu që ta ndajmë këtë në këto dy pjesë. Pra unë do lexoj 7-8 pyetje që na kanë ardhur nga interneti dhe pastaj kush ka pyetje nga komuniteti këtu me shumë kënaqësi. Shumë faleminderit dhe fjala për Etilin. E para njëherë falenderoj gjithve që jeni mbledhur në këtë takim. Falenderoj kryetarin e bashkisë. Është një periudhë shumë e rëndësishme për gjithë ne. Ne nuk kemi filluar punën në këto ditë. Ne tashmë kemi 8 vjet që punojmë për të ndërtuar shtetin. Për të rregulluar ato të cilat ata na i lanë varrez, na i lanë grop. Ashtu si në sistemin e drejtësisë, ashtu si në fushën e pronave, ashtu si në ekonomi, ashtu si në infrastrukturë. Dhe kjo është arsye pse Partia Socialiste meriton që të ketë një mandat të tretë. Partia Socialiste meriton të ketë një mandat për të vijuar gjitha punët e mira të bëra deri tani, për të marrë të gjitha frytet e reformave shumë të rëndësishme që kemi ndërmarrë, por njëkohësisht edhe për të garantuar atë që ne e themi shpesh,
që ndrushmërin e të ardhme së vëndit, duke filluar që nga ajo ekonomike, që nga ajo që ka të bëj me pjesën e shtyllave të shtetit të së drejtës, drejtësia, siguria, lufta kundër korrupsionit, dhe që ndrushmërin e vëndit, që ndrushmërin e të ardhme së këti vëndi, mund të asjel vetëm Partia Socialiste. Ashtu si që kemi bërë reformën drejtësi, ku pa dyshim tashmë nuk është thjesht një kantier, sepse kemi godinat e ngritura, kemi institucionet e ngritura, kemi sistemet e ngritura, por duhet prap ende punë nga këto institucione që të impaktoj jetën e përditshme të qytetarëve, në marrin e drejtësisë. Dhe kjo ishte arsyeja pse me paketën e fundit të reformës në drejtësi, të ndryshimeve ligjore që në realizuam, ishte për t'i sjell qytetarëve prekjen e këtij sistemi të ri të drejtësisë, për ta bërë sistemin më eficient. Dhe ashtu siç ne kemi deklaruar në mënyrë të vazhdueshme, reforma në drejtësi është një reformë ku asnjë moment, asnjë gërm, asnjë nen nuk preket, po nuk patëm dakordsinë e pjesës ndërkombëtare. Dhe nëse ne kemi ecur mjaft mirë me zbatimin e reformës në drejtësi, kemi rezultatet e vettingut ku më shumë se 60% e gjyqtarëve prokurorëve janë shkarkuar nga ky proces, ku presim shumë shpejt që këta gjyqtarë prokurorë të dalin përpara drejtësisë lidhur me pjesën e korrupsionit apo lidhjet e tyre me krimin. Ky është një rezultat i prekshëm. Nëse qytetarët do shkojnë në gjykatë të lartë të marrin një vendim, të shqyrtohet çështja, nuk do duhet presin më tashmë mbi 10 vjet, 15 vjet. Por në një periudhë shumë të shkurtër, gati 3 vjeçare, do arrin të kenë një vendim nga gjykata e lartë, për sa i përket atyre që kanë qenë stok, derisa të shkojnë në normalitet ku qytetari ta marrë brenda vitit vendimin për çështjen që ka. E njëjta gjë është për gjykatat e rrethëve, për gjykatat e apelit. Qytetari nuk do duhet të presi më tashmë më shumë se 3 vjet, 4 vjet. Me gjithë ndryshimet që kemi bërë, ka mundësi që ta marrë brenda vitit edhe vendimin, edhe të shqyrtohet procesi gjyqësor. Dhe për të mos folur pastaj padyshim për atë çfarë ne kemi pritshmëri të gjithë, ku shpesh herë në takimet që un kam me njerëzit e banorët e njësisë shtat, janë pyetje të cilat kur do shikojmë politikan mbas hekurave, kur do të funksionojë SPAK-u. SPAK-u ka filluar të funksionojë. Tashmë edhe me ngritjen e byros kombëtare të hetimit, ne presim rezultatet e para të luftës kundër korrupsionit, të asaj kompetence që ne i lam SPAK-ut për t'i zvogluar korrupsionin e vogël, me qëllim që t'jetë i fokusuar vetëm të rastet korruptive të nivelit të lartë, po gjithashtu edhe pjesën e krimit të organizuar. Megjithatë, edhe me pjesën e reformës në drejtësi, edhe me sigurinë, ju e keni parë dhe e jetoni çdo ditë që siguria është një çështje e cila nuk ka më diskutim. Nëse më përpara, shumë vite më përpara, shpeshherë ishte pak e frikshme të dilje në mes të natës, të nxirrni fëmijët, të lini fëmijët të dilnin jashtë, sot nuk ka absolutisht asnjë lloj problematike sepse siguria është e garantuar për çdo qytetar. Dhe aq më tepër në Njësinë 7, e cila ka pasur edhe problematikat e veta. Siç morëm ndërmorëm reformën në drejtësi, kemi ndërmarrë reformën e tokës, e cila po gjithashtu ka patur një problematik të theksuar me vite, ku sot nuk kemi një pronar për një copë tokë, po kemi tre pronar. Një me ligjin 7501, një me pjesën e atyre që ka ndërtuar mbi këtë tokë, dhe një pronar tjetër që na ka dalë me vendim gjykate në mënyrë abuzive apo nuk dim se nga kush. Janë tre pronar tokash të cilët do duhet shtetit i kompensoj. Një që kërkon legalizimin dhe dy tjerët që kërkojnë kompensimin. Dhe kjo ishte një barë jo letë për qeverin tonë. Dhe në këto 8 vjetë, me reformën e re të tokës që ne kemi ndërmarë, kemi arritur të trajtojmë të gjitha problematikat që kanë dalë në teren. E para, kemi arritur që me një sportel të vetëm, të kemi mundësin të japim shërbim qytetarve, si për pjesën legalizimeve, ashtu dhe për kadastrën. E dyta, kemi filluar të ndërmarim disa procese që janë shumë të rëndësishme, sidomos për ata të cilët banojnë në palate,
ku investitorët I kanë braktisur si palate, nuk kanë kryer të gjitha veprimet që do duhej të vepronin për pjesën e kolaudimit palatit me qëllim që të certifikoheshin, dhe tashmë banorët nuk ngelen më penge veprimeve të palishme, të papërgjeshme të këtyre investitorëve. Por, mjafton që të kenë pëlqimin e përbashkët, të kenë konsentin e përbashkët, për të kryer të gjitha veprimet tashmë me ndryshimet ligjore që kemi bërë, me një VKM që është miratuar para një viti gjysëm, ku sot, nëse do të shikojmë edhe në këtë zonë, katër palate kanë përfunduar duke marë lejen e legalizimit edhe certifikatën e pronësisë, ku dy të tjera gjithashtu janë në proces. Dhe njëta situatë është gjithë njësi shtatë, njëta situatë është në gjithë teritorin e vëndit. Kemi arritur që me reformën e pronës të kërkojmë më pak dokumenta se që shkërkuar më përpara, për t'ja lehtësuar jetën qytetarve, dhe është një reformë shumë rëndësishme. Nëse njësia shtatë në 2013 ka patur 0% banesa të legalizuara, sot ka mbi 70% banesa të legalizuara. Pa dyshim kemi ende shumë për të bërë, kjo është arsye pse po kërkojmë që të qeverisim 4 vjet të tjera me qëllim që të përfundojmë të gjithë procesin e reformimit të tokës, gjithë procesin e legalizimeve, ku edhe aty ku ka pasur problematika mbi vendosje, kemi arritur të zgjidhemi në përmjet kompensimit, në përmjet trajtimit me kompensim financiar të ishpronarve apo të atyre që nga kanë lënë gjukatat. Një element tjetër shumë rëndësishëm që është prioriteti kryesor I Partisë Socialiste, është lufta kundër korrupsionit. Pa tjetër kemi bërë shumë për luftën kundër korrupsionit, edhe në këto sportelet e vogla, edhe duke ofruar shërbimin online për qytetarët, edhe duke lehtësuar dhe duke kufizuar mundësin e kontaktit fizik midis atij që ofron shërbimit edhe qytetarit. Dhe kjo e ka ulur korrupsionin e vogël. Por nuk do të thotë që e kemi përfunduar, sepse korrupsioni është një fenomen që ekziston në të gjitha vendet e botës, jo vetëm në Shqipëri. Ajo çfarë ne kemi vendosur në këtë mandat janë pikërisht mekanizmat kundër korrupsionit. Nëse qytetarët më përpara ankoheshin për korrupsion në sportelet të taksave, tatimeve, doganave, inspektorateve, gjobat që vendosin inspektorët, apo pronat, sot në përmjet një rrjeti antikorrupsion, që është ngritur në mënyrë ndërinstitucionale, kemi mundësi që të trajtojmë të gjitha rastet e korrupsionit, abuzimit me detyrën, të cilat denoncohen nga qytetarët. Dhe njëjta situatë po fillon të funksionoj edhe tek sportelet e kadastrës. Prandaj, ftoj çdo njeri I cili ka element, ka fakte, ka shqetësime, ka një problematik, ka një denoncim, ti denoncoj pranë këtyre pikave antikorrupsion që janë të gjitha agjencitë, sepse vetëm kështu të gjithë së bashku mund të luftojmë korrupsionin. Korrupsioni nuk është një çështje individuale, korrupsioni është mentalitet, dhe nëse ne të gjithë bashk nuk fillojmë promovojmë integritetin dhe nuk denoncojmë korrupsionin, do ta kemi të pamundur që ta fitojmë të betejë. Por Partia Socialiste meriton mandatin e tretë për të vijuar gjithë këto betejë për drejtësinë, për sigurinë, për luftën kundër korrupsionit, për pronën, për infrastrukturën, për ekonominë, për të menaxhuar këto dy fatkeqësi që na I ranë vendit, siç ishte tërmeti, po njëkohësisht edhe pandemia. Mundet vetëm Partia Socialiste ta realizojë në këtë mandat që vjen. Faleminderit. Super. Etilda, shumë faleminderit. Unë jam shumë krenar për ty dhe gjithë punën e shkëlqyer që ti dhe skuadra jote bëni për reformën drejtësi dhe kam përshtypjen që me këtë shpjegim kuptuam se këto të mia ndoshta janë çik më të lehta për të kuptuar çfarë thot një pallat karabina apo çfarë thot një proces. Kurse të kuptosh një reformë, ishte shumë e nevojshme ajo që tha Etilda, pra që është një punë proces. Është hequr një pjesë e madhe kancerit nga gjykatat prokuroria, por nuk është shëruar I gjithë trupi akoma. Duhet të bombardohet me kimioterapi, me radioterapi, pra është tamam si një trup që lëngon ende, dhe pse le të themi ka hequr pjesë më të madhe të problemit. Kalojm disa pyetje që janë komplet përzira, ca janë infrastrukturë, ca janë për bashki, ca janë për qeveri, me gjithë të ne të dy do bëjmë të shmos të përgjigjemi në korë, nga pak, nga një minutë se cili. Tasha, janë banore njësisë shtatë dhe pash se si ka mbaruar rehabilitimi I lanës në Shkos, nga materniteti I ri në Shkos. A do vijoj rehabilitimi I lanës dhe ke lagja jonë? Ti përgjigje mund? Përgjigja për Tashën është po, kush ka mundësi
të shohë si ka dalë pjesa e lanës nga materniteti i ri, nga Bryli deri në Shkos, do e kuptoj për çfarë bëhet fjalë. Ka qenë një vizion i Edi Ramës, mbaj mend unë, kam qenë unë votues për herë të parë në vitin 2000, pra që në vitin 2000 mëkat i madh që duhet 21 vjet të çosh një punë deri në fund. Bllokime, një gjë me Astirin. Bllokime, ja u hapën dy tunele tani, që tani ndihet, imagjino kur të hapen të pesta. Qartazi në këtë vend janë ndar punët, jo me të majtë me djath, po me një skuadër që punon, me një skuadër që pengon, me një skuadër që punon, me një skuadër që shkatron, me një skuadër që i bën gjërat për dashuri e për pason, me një që i bën për inat e për dhunë. Kështu që unë them që ndarja më e madhe është etika e punës. Të shohësh sot se si ti nga Bryli materniteti i ri shkon deri në Shkos, pastaj aty në një rreth rrotullim ka punazën e madhe me cilën ti del deri ke Tegu e deri në Lundër e pastaj për Elbasan ose kthesh prapë nga Astiri, është një shpëtim edhe një valvul shkarkimi për gjithat komunitet. Ne do vazhdojmë me lanën, sapo kemi mbyllur grantin, kontratën, e cila një pjesë është kredi, një pjesë është grant, me Bankën Europiane të Investimeve, që është Banka e Bashkimit Europian. Do ta vazhdojmë nga Pallati me Shigjeta dhe do vazhdoj prapë me tre kursi, me një kursi bicikletash, me pemët, me gjelbrimin buzlanës, me ndriçimin led deri në Kashar. Pse? Është aksi kryesor i qytetit. Qyteti ka dy akse, si qytetet e vjetra romane, Kordo dhe Dekumani. Pra, bulevardi dhe lana. Pra, ky është kryqi i qytetit ton, ku qytetet pastaj rriten në secilën prej sipërfaqeve, po i kanë dy akset kryesore. Pra, është si të bësh 40 vjeç sa e mosot, dhe të kesh akoma shtyllën kurrizore të një bebe 2 vjeç. Po duhet të rritet bashkë me trupin, duhet të rritet dhe shtylla kurrizore e qytetit që furnizon me gjak qytetin. Ku flas me gjak them arteriet e komunikimit e transportit. Kështu që jemi rritur nga një anë, po që të mos ngelemi shtatanik, duhet të rritemi nga ana tjetër. Kështu që ne do ta bëjmë këtë. Ama rritja do bëhet me mend kokë, nuk do bëhet kjo për të prish punë njeriu. Si ke Astiri? Gjova të gruan që tha, më dha e dira, më tha 180.000 euro të qelp, ta tha, edhe unë do vazhdoj të protestoj se unë e me pëdën. Po mime, ti vazhdo protesto me pëdën, se kjo është i vëndi lirë, shkatrohe, bëhet qatë dush, po mos tu 180.000 euro të qelp, se si janë të dira, mës janë taksave. Dhe 180.000 euro të qelp për një karabina, e pa përdorur kur, jepe me gjera kati parë gomisteri, se e ndoj që rastin, dhe kjo qeveri me këtë ligj që tha ministria, ty të paguan dhe të kompenson për edhe për ndërtesë pa legalizuar, ku jenë në gjurmën e një projekti. Kush ka banes dhe do strehim, Banka Europiane Investimeve na e ka dhënë në formë granti tre pallate. Pra buzlanës, siç bëhen pallatet buzlanës, siç po lulzojnë pallatet tek zgjatimi i lanës deri në Shkos, tre pallate do jenë pallate bashkiake. Sa metra katror ke pas shtëpi? Po e ke pas në buzë të lanës. Pra pyetja është, i vajte ti lumit atë erdhi lumi ty? Po i vajte ti lumit. 30 vjet ja pe harin, s'pagove as taksa asgjë. Po t'i japim një shtëpi, me po ato metra katror, po nuk bllokojmë dot qytetin. Unë e di që mënyra më e mirë për të mos bërë armiq, siç e dini, unë kam shumë miq, po kam dhe shumë armiq. Etilda ka shumë miq, po ka bërë dhe ca armiq që janë burgjeve ose sot kanë ikë nga prokuroria dhe nga gjykatat. Unë e di që formula që ne të dy të mos bëjmë asnjë armiq, është mos bëjmë asgjë. Se por s'bëra asgjë, nuk mërzitet njëri. Por ama kur të mbaron mandati, pastaj mërziten të gjithë. Se thon, u ulen atë karrige dhe s'bëra asgjë. Nga frika ta kishe mirë me të gjithë, unë si jam lulbash, që i vjen turp thotë që ka qenë kryetar bashkie. I kishin thënë ata konsulentët e vet, mos e përmend kurrë që ka qenë kryetar bashkie, mos ja kujtosh njerëzve. Ti thuash Etildës, harro në CV-n tënde që ka qenë ministra drejtësisë në vitin më të rëndësishëm të reformës. Të më thuat mua dhe Edi Ramës, harroni mos e thoni që keni qenë kryetar bashkie, që mos ju kujtohet njerëzve, është më heqësh copën më të rëndësishme të jetës. Ka qenë privilegji jetës time të jem kryetar bashkie. Dhe po të vini re, duke qenë se s'bëri asnjë punë, s'do as t'ia përmendi njerëj, as nuk e thot vet. Kështu që unë e di që kjo punë, qoftë edhe zgjatimi i lanës, ka ca probleme me legalizime dhe me hipoteka dhe me dëmshpërblime dhe me kompensime që janë ligjore, ka dhe ca ndralla logjistike, infrastrukture, se do të çosh fadromën të lirosh lanën, të shkoj lana drejt dhe të bësh rrugët në të dy anët, por janë gjëra që duhen bërë. Kështu që parimi është po për tashën. Ne do të atëshojmë deri në fund projektin e lanës dhe do fillojmë e njëherë që këtë verë. Një pytje nga Alba. Zonja ministre, të gjithë flasin për reformën në drejtësi, po ju duhet a dini më mirë si poetën, si pas ju, sa përqind e reformës quhet e bërë deri tani? Që reforma në drejtësi është një sukses, kjo nuk diskutohet.
që është beteja kryesore e Partisë Socialiste dhe kjo nuk diskutohet. Që do ta çojmë deri në fund, kjo është e padiskutueshme sepse është reforma më e rëndësishme në 30 vjet që është bërë ndonjëherë në këtë vend. Dhe që nuk do lëm askënd që ta kthejmë mbrapsht, edhe kjo nuk diskutohet. Dhe këtu kemi gjithmonë për krah nesh ata të cilët janë kujdesur që në fillim për reformën drejtësi dhe deri më sot që janë partnerë ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara, por njëkohësisht dhe Bashkimi Evropian, dhe dim mjaft mirë që suksesi i reformës drejtësi do të na çojë drejt integrimit evropian. Nuk mund të themi sot sa përqind është realizuar, por ne sot po presim që të marrim frytet dhe rezultatet e asaj çfarë qytetarët do duhet ta prekin më afër. Një nga pyetjet është pyetja e Jorit, që është pyetje logjistike, kryesisht për bashkinë. Çfarë po ndodh me mozaikun e Tiranës? Tani, unë e di që ne jetojmë në një vend që domos tani me mediat sociale jemi tërbuar të gjithë. Kur vinin këto ngricat e bora e shiu, i thosha, gjithmonë ka rënë bore shi, thjesht s'ka pas Facebook. Tash çdo pikë shiu dhe çdo flok bore merr status të veçantë. Kështu që jemi bërë pak më panikaxhi si shoqëri, ndërkohë që bore shi e çudira ka pas gjithmonë. Edhe punë publike ka pas gjithmonë. Del një i marrë në Facebook dhe thot, po prishet mozaiku i Tiranës, dhe eja të bindësh tani gjithë dynjan që s'ka lidhje fare me mozaikun, por lagja do rregullohet. Mozaiku spreket se është monument kulture, por kanalizimet e lagjes do bëhen. Po asfalti do shtrohet, po trotuaret do bëhen, po dy stola tulen moshuari do bëhen. Dhe kush është banori i lagjes e di që lagja e mozaikut vetëm sherrin ku do jetë këndi i plerave e ka 6 vjet që jam u kryetar bashkie. Imagjino nevojat e tjera. Kështu që njerëzit duhet të thonë, njerëz, nuk është çmend njerit të prishë mozaikun sepse është monument kulture. Mos e ngatroni me të tjera që s'kan qenë monument kulture. Ishin çmend sa të tjerë thoshin do prishet radio e vjetër e Tiranës. Ora është monument kulture. Jo po kështu prishet dhe teatri, se nuk ishte monument kulture. Kur një gjë ka status monument kulture, ti mund të kesh nostalgji, ti thuash, sa e bukur kjo shtëpia për qirpiçi. Patjetër, i ke jeton ti vet në një shtëpi për qirpiçi, që të futet çdo gjë. Pra atë Tironcin që jeton aty, shtëpia për qirpiçi kishte vlerë në vitet 60-70, si ishte bër fillmas lufte ose gjatë luftës. Po për një familje që është bërë me 3, 4 dhe 5 kurora dhe çdo gjë futet brenda, nëse nuk ka status, kanë leje ata ta bëjnë shtëpinë për sëmbari. Pra le të mos kalojmë në një dalldi dhe të humbi logjika. Po shikoja këtë rastin e fundit për qenë të rrugës. Morëm një sinjalizim, ke njësia këtu kishtë ndodhur, qeni i kishtë ngrën dorën fëmijës. Ne vetëm e vëmë në gjumë. Është një pushk me ajer, ka vetëm një injekcion të vogël që kafshat shkojnë letargji dhe sterilizohet. Dhe po e them këtu dhe nuk kam për ta përsërit më. Kur ne i bëjmë vaksin një qeni në Tiran, i kushton 50 euro qytetit. Vaksina për njeriu është vetëm 5 euro. Pra ne kemi 10 fish shpenzime për çdo vaksin qeni, se që kemi për çdo vaksin njeriu. Kështu që me gjithë respektin për kafshdashësit, kam pas vetë qenë, jam vetë kafshdashës, po brënda çdo race dhe brënda çdo specie, ka përjashtime. Si që ka përjashtime brënda racës tonë, dhe ne të lojturit e racës tonë, të dhunshmi dhe agresivet e racës tonë, i fusim në burg, qend e tërbuar, që lën fëmijë pa dorë, kishte ngrënë fëmijën dhe tiëmën, i sterilizojmë. Që të mos prodhohen, që hormonalisht mos jenë të egër, dhe ftesa për gjithë kafdashit është, kur blem pitbull, mendoj e mirë do të ambash në shpi, se ty të del nga qefi pitbulli, për 3 muaj, e lëshon në rrugë, ha dynjan, dhe pastaj thonë faj bashkis. Kur blen një kafsh, është sikur linë një fmi, ose kur adopton një fmi. Ty mund të të stresoj, por nuk e nxjerr në rrugë, se është e papërgjeshme. Pyetja nga Anisa. Zonja Gjoni. Çfarë do të keni ju prioritet për Njësinë 7 pasi të zgjidheni si deputetë? Çfarë janë 2 ose 3 gjëra që ju thoni janë prioritet për këtë njësi? Tash edhe parë puna e një deputeti është pjesa e ligjbërjes, ligjvënjes. Megjithatë, gjatë kohës që unë kam qenë, vazhdoj të jem 4 vjetë si ministre drejtësisë, duke pasur gjithashtu privilegjin për të shërbyer në këtë pozicion, ti mundësin të njihesh me shumë problematika që lidhen me pjesën e mungesës së ligjeve, mungesës së zbatimit të tyre, dhe pa dyshim një ndër ato çështje të cilat unë do vazhdoj të ndjek
pavarësisht se mbase nuk janë vetëm thjesht për njësi numër 7, është pikërisht vazhdimi i reformës në drejtësi. Ato dy pika që lidhen kryesisht dhe ngushtësisht me njësin 7, është ndjekja për përfundimin e të gjitha proceseve të legalizimit tek ato tokat, ato pronat, ato ndërtesa që mund të realizohen. Dhe do donim që brënda një 4 vjeçari të përfundonim çdo parcel duke e sistemuar në pjesën ligjore. E dyta, pa dyshim, duke përfunduar të gjithë pjesën e infrastrukturës së investimeve me bashkëpunimin dhe mbështetjen e projekteve të bashkisë Tiranës, ku ka pasur një numër shumë të lartë investimesh në gjithë njësi numër 7, sepse dhe vetë unaza re mbi kalimi janë ato cilat do t'i sjellë një zhvillim pjesës njësisë numër 7, dhe besoj që e gjithë pjesa e shërbimeve që meren në njësinë 7, duke përfshirë që nga pjesa shëndetësore, për te i faktit që ndërthuret me pushtetin qendror, si ato infrastrukturore, si ato që lidhen me njësinë administrative, si ato që lidhen me pjesën investimeve, do të jenë pjesë e prioriteteve të mia për të përfaqësuar padyshim njësinë numër 7 edhe në Kuvendin e Shqipërisë. Super, shumë faleminderit. Sara ka një pyetje. Sara thot, zona 21-shit është ndër më të ndoturat në Tiranë. Si do të adresohet? Tani po bëj një eksperiment me ju, po hap Il Meteo, që nuk është fare aplikacion shqiptar, dhe po i them të na japi gjendjen e ajrit ku jemi tani. Nuk jemi 10, po jemi 7 dhe 8, pra në varësi të pikave të lagjes. Po pjesa më e madhe, do më thënë nga 22 pika, pjesa më e madhe janë mirë, ka marrë notën 8, dhe një vetëm një segment është notën 7. Ndërkohë që kur kemi marrë bashkinë e Tiranës, kemi qenë gjitha nota 4 dhe nota 5, pra kemi qenë gjitha me të kuqe, jo gjitha me jeshile, po gjitha me të kuqe. Tani, kjo nuk do thotë që gjërat janë perfekt, por unë them që disa gjëra i kemi bërë mirë. Spari ka një linjë ekspres, nga 21-shi, deri te sheshi Skënderbej, vetëm për biçkleta. Kemi vënë një matës aty, çdo ditë janë të paktën 1500 veta, hera fundit që e pash, që rregullisht e bëjnë vajtje në punë me biçkletë. Tani 1500 veta nuk është një gjë shumë e madhe. Por imagjino sikur të ishin 1500 makina, këta 1500 veta që kanë zgjedh timonin e biçikletës, gjë e parë. Gjë e dytë, kemi rregulluar gjithë trotuarët në rrugën e Kavajës. Do thotë për distanca të shkurtra nga 21-shi prap deri në qendër, edhe mundetecet. Pandemia na mësoi që na duhet i çik aktivitet fizik, na duhet i çik ajër i pastër. Ky ajër i pastër që ju tregova ose të paktën i kënaqshëm, është më mirë se kryeqytetet e tjera të Ballkanit. Kur ndërkohë ne ishim të fundit, sot jemi bërë të parët. Edhe hahemi tani me qytete të tjera të Bashkimit Evropian. Por ajo që është e rëndësishme është që ajo që përmendi ministrja, unaza e re, pra nëse do të duhet shkosh deri në Shkos, nuk ka nevojë të biesh kryqet dorthor qytetit dhe të shkatosh trafikun 21-shi apo tek sheshi Skënderbej. Fare mirë, merr unazën, i bie nëpër gjithë atë pyllin orbital që kemi bërë ne nga liçeni dhe del atje ku duhet dalësh pa i rënë qytetit mespërmes, ku rri shumë në për semafor dhe prodhon shumë tym edhe ndotje. Tjetra, kemi bërë një super reform për taksit në Tiranë, si që keni vënë shumica taksive, ka kaluar më shumë se gjysme janë elektrike, kushtojnë dhe më lirë, dhe as nuk ndosin nga ana e zhurmës, as nuk ndosin nga ana e ajerit. Edhe unë besoj që trendi në Tiranë do vazhdoj i til edhe me autobuzat elektrik. Sigurisht duke qënë se unë mbyllë ekonomia e Kinës, i gjithë ajo ai plan që ne kishim për të marrë autobuz elektrik nga Kina dështoi, u mbyllën fabrikat, shkuan të gjithë kombet në karantinë, kështu që do duhet gjejmë operator të tjerë për të cilë autobuzat elektrik, duke qenë se atje është vonuar me 2 vite prodhimi dhe porositë. Megjithatë un prap them që krahasuar me çishim, jemi në rrugë të mbar, me këto ndërhyrje infrastrukturore si unaza, kursit e biçikletave, trotuaret e mirë, apo dhe tani që erdhi koha e pranverës ku më shumë prej nesh ecin edhe vrapojnë. Unë besoj që do shkojmë nga nota 7-8 të nota 9-10 kur vjen puna për cilësin e ajrit dhe tek 21-shi që është ndoshta e vetmja zonë ku nuk jemi ke 9-10-a si që kemi ecur ke sheshi Skënderbej apo në shumë hapsira pedonale. Një pyetje nga Ledi. Ledi thot, zoja ministre ju kam vëzhguar me shumë vëmendje. Keni një detyrë shumë të vështirë dhe të stresuar, po si ja dilni që komunikoni kaq qetësisht? Cili është sekreti? Se njerëzit presin që të nevrikosësh edhe të bërtasësh. Po në fakt, ne
si parti në tërsi flasim me fakte dhe me argumenta konkret. Dhe kur faktet janë aty dhe janë kokforta, s'ke nevojë të japësh z. Kështu që prandaj edhe është kjo pjesa e qetësisë. Unë besoj që edhe në këtë fushat, sikur të vi një alien të vizitoj Shqipërinë, e dallon më njëherë që ne jemi dy gjërat ndryshme. Pra po çikosh pikat tona të vaksinimit, secili me distancë, me rregull, me të lutem faleminderit dhe ato tubimet e tyre hipur mbi makina, e kupton që ne jemi dy gjërat ndryshme. Po të shikosh retorikën e tyre, shaj, them, i shamit shan, se pasi ke bërë gërdecin, e këtu njësin 7 ke marrë gjithë klubin Partizani, e pasi ke vrarë 21 janar, nuk flet do të qetësisht, se të brend nga brënda, faj, kur je njëri që si ke bërë keq kujt, dhe thua që letë flasi puna, për letë flasin këto nënkalimet të Shqiponia, se ndoshta flasin më shumë se sa gjithë shëri astirit. Edhe të flasi këndilodrave, të flasi pazareri, të flasi liqeni, të flasin këto punë, do njerë bërtasin më shumë se sa gjithë këta ullëricit bashkë. Po, qytetaria besoj që është një markë e Partisë Socialiste. Në finale, që ofse njerëzit duan qytetarin, definitivisht do votojnë PS-n. Nëse duan atë shkallimin dhe harbimin që na kujtoi 96-ën, e kanë dhe atë alternativ, po besoj që shumica dërmuese njerëzve janë emancipuar. Duan që gjërat ecin përpara dhe të marrin për mirë. Mirë. Kam edhe dy pytje tjera. Një pytje ka të bëj me bët nga pandi, a do ketë shkolla tek zona e re, ku dhe pondërtohet shumë dhe ka nevoj për një shkollë ekstra? Kësa do i përgjem mund, se kjo është pytje për bashkin. Pandi ka drejt, ne do kemi në të dy anët e lanës tre shkolla, një shkollë do kapi anën e lanës nga njësia 7, pra fundin e fushës aviacionit, dhe le themin qofë se shkon të Shqiponia anën e djath, kurse dy shkolla do jenë në zonën e astirit. Duke qenë se do jetë shkollë fillore, më falë, parashkollore, fillore, nëndvjeqare, e mesme, bashkë, do thotë që një fëmija saj zone nga mosha 4 vjeç dhe në moshën 18 vjeç nuk ka nevojë të bëjë varavingo. Fusha aviacionit është rregulluar goxha, mbaj mend që rregulluam shkollën Dora Leka, bëm aty shtesa, bëm një palestër tre, rregulluam çerdhen kopshin, për aty është bërë zinxhiri shërbimeve. Por pandi ka drejt sepse janë rritur shërbim, janë rritur banesat. Në fakt, disa nga pallatet e reja në anën që ju kap ju te Kastiri, kanë qënë nga ata që ishin fillimisht organizatorët e protestëve. Sot janë bërgjit me pallate. Pra ju vetëm që si ura fatkesia, ju ura bigja, kur i thonë. Ju ura fati madhë dhe tashi kanë bërë logari dhe thonë ku ishim dhe qa gafe bëm që ju hodhëm fyt zhvillimit. Se ju vetëm që prona ka lulzuar dhe nga një barake kanë bërë një pallatë, por e kanë dhe buzë rrugës më të rëndësishme të Republikës Shqipërisë. Në rruga Astirit do jetë rruga më rëndësishme, arteria më rëndësishme, lidh jugun me juglindjen, lidh veriun me juglindjen, lidh Tiranën me unazën e madhe, dhe unë besoj që shumë fishimi i vlerës së pronës aty do jetë shumë herë më i madhë se ke bulevardi Zogu i Parë apo ke pazar e ri ku prona është rritur 2-3 fish. Kur përshkoja lulin ke pazar e ri dhe pastaj drejtuesin këtyre të fushatës tek fushat sportive në Allias, po shkoja kandidatët e PD-s duke loske fushat e liqenit, pash ata të lagjës tuaj duke loske fushat e fusha aviacionit, dhe se cili për tyre, teksa luan të aty, thoshte, duen më shumë si këto. Dhe që thosha, keni drejt, po aji që keni kryetar nuk bërë asnjë. Sot jeni duke lozur dhe duke shëtitur të gjithë të gjyrat që kemi bërë ne. Dhe prandaj Etilda ka drejt që në njerë qetësia dhe qytetaria, i fut dhe ata të kjo gracka ku duan, s'duan, do t'ja njojnë meritën njerëzve të punës, sepse dhe jeta për ta është bërë më mirë. Kur rritet vlera e pronës, nuk rritet vetëm për socialistët. Kur është bërë një investim, rritet vlera e pronës për gjithë, edhe për demokratët. Në ato rrugë do kalojnë dhe ata, në ato kënde lodrash do luajnë dhe fëmijët e tyre, kështu që unë them që kjo kultura për çfarë sundo, ne dhe ata duhet marrë fund. Edhe kemi një super shans pas dy javësh me votën tonë. Megjithatë, tani kemi një shans me pyetjen tonë. Kështu që do bëjmë një qarkullim mikrofoni, kush ka një pyetje shtesë që nuk e adresuam me shumë kënaqësi. A do të krijohet mundësia që hipotekimet të bëhen në rrugë online, me internet, jo fizikisht, për arsye se krijohen edhe strese, me gjithatë, për aq sa keni bën, flas për komunitetin ku unë jetoj këtu, në këtë lagje, jo a bën zoti shnetë, në kuptimin njerëzor, ju lumt
ku i parti i shërbeni? Dhe treta, shtetformimin Shqipni ka defekte. Nëse jeni të zët, qojeni për para. Të falenderoj shumë. Për pyetjen e hipotekës, Etilda, do e marrësh? Po. Ne për pjesën e shtetformimit, po fillon nga kjo e dyta. Nuk da qojmë për para, do qojmë deri në fund. Dhe kjo nuk diskutohet. Është e vetmja dritë jeshile që Europën ta sjellim këtu. Dhe jo të shkojmë ne dhe të emigrojmë në vendet europiane. E dyta për pjesën e legalizimeve, ju keni shumë drejt. Ne filluam një proces deregullimi, të cilën vendosëm që gjitha shërbimet të ishin online, ku nuk ishte nevojë qytetari që të paraqiste dokumentin e pronësisë, po të ishte vetë zyra që ja kërkonte zyrës tjetër nëpërmjet një sistemi online, nëpërmjet kryqëzimit të dhënave. Ndodhi që ishte pandemia, tërmeti, të cilët na avancuan dhe na dhanë nevojën që të kishim mundësi që t'i përfshinim sa më shumë shërbimet, dhe besoj që edhe legalizimet deri tani një pjesë e tyre të gjithë procedurave janë online. Por padyshim pjesa finale do duhet të finalizohet edhe me disa ndryshime që do të na duhet të bëjmë tek procesi i legalizimeve dhe të zyrat e kadastrës. Por fakti që sot janë të unifikuar në një zyrë, fakti që një pjesë e shërbimeve dhe aplikimeve bëhet nëpërmjet i Albanias, ka ulur korrupsionin, ka ulur burokracitë, ka ulur ato sorrëllatjet që ndonjëherë marrë dhe unë nga këto që jo po shkovat e sporteli ishte në telefon e tjerë më radhë, dhe si skutohet korrupsionin i pari, që ka qenë vërtet një gangren shumë e madhe për njerëzit. Dhe shërbimet online, etika e komunikimit, etika e përgjegjshmërisë atyre që japin shërbimet, absolutisht do të vazhdoj edhe në këtë katërvjeçar si vazhdimsi e reformimit që ne kemi bërë edhe për administratën, por njëkohësisht edhe për ofrimin e shërbimeve online. Më kujtoa në 2015-ën kur ishte fushata lokale, jo në fakt 2011-ën. Edhe mbaj mend që gjithë ato pallatet që përmenda, pallatet Hawaj, fusha aviacionit, u premtua atëre nga Bashkia, ka qenë premtja përpara zgjedhjeve. Dhe tha, unë sa të vitha do legalizoj pallatet. Nuk u bën, si shumë gjëra që nuk u bën si trami, po më vjen mirë që më në fund ato pallatet e njësisë shtatë që kanë qenë nga ngrena legalizimeve sot janë zgjidhur dhe kanë një merit posaçëm për to, kështu të falenderoj jashtëmas. Ju falenderojim që për pjesëmarrjen juve që na nderuat sot që erdhi njësinë shtatë. Duhet ta zëm shtetin tonë që në 2013-ën kur e mori si e mori Partia Socialiste që ishte ekzistenca, mund të ekzistonte shteti apo jo. Dhe të gjithë qytetarët e ndjejnë, e prekin ndryshimet që kanë ndodhur këto 8 vjet. Dhe ka punuar qeveria shqiptare që me pandeminë, me tërmetin, me reformën drejtësi që bëri, me legalizimet që bëri zoja ministre që e përshëndes këtu sot, që neve sot jemi pjesëtarë përfitues nga legalizimet. E tjetra që dua të them është, edhe kjo është pyetja që dua të bëj, unë jam specialist bujqësie dhe dua të kërkoj duke dalë në përfshatrat në për tërë Shqipërinë, kërkesa kryesore e fermerëve është kur do mbaroj certifikimi i pronave, që ata të jenë pronave. Certifikimi i tokave bujqësore, padyshim do të jetë në vijim, ka qenë pjesë e gjithë reformimit të tokës, një reformë e cila na zgjati gati 2 vjet. Dhe 2 vjet pak do të thosha pavarësisht gjithë intensitetit që kishim, por për shkak të padurimit për të zgjidhur një sër probleme që tashmë ishin bërë gangren për më shumë se sa 25 vjet, ishim detyruar të avancojmë me shpejtësi. E dim shumë mirë që toka bujqësore, titulli i pronësisë për tokat bujqësore për fermerët është gjë më kryesore. Dhe kjo ka qenë arsyeja pse është adresuar edhe në ligjet përkatëse të cilat janë miratuar gati para një viti i gjysëm. Ajo do të jetë një proces në vijim, me qëllim që të përfundojë brenda këtij katërvjeçari i gjithë procesi i titujve të pronësisë, tokave bujqësore, por jo vetëm. Faleminderit. Kemi edhe pyetje të fundit? Po. Do të thosha një diçka që ju e preket për legalizimet. Ne kishim 20 vjet pa bërë legalizim. Është pallati i parë që është bërë në këtë zonë këtu. Edhe shikyr zotit që ishit juve në krye të qeverisë që neve morëm legalizimin. Nuk kishim vit pa bërë kërkesë.
Vit pa bërë kërkesë nuk ishim, vetëm legalizim dhe shumë. Me ardhin e qeverisë socialiste, u realizua që kërkesë. Kishe një pyetje, për nuk e ditë tani, më karen në sy ndërtimet me lej apo pa lej, nuk e di. Kishit në një përgjigje për këtë, edhe dytë, apo ta them më mbrapa. Thuaj të dyja. Kam dëgjuar në për media për këtë kompleksin Partizani. Nuk e di këtë, mund të më japim përgjigje zonja ministre drejtësisë, që si shpjegohet, as një lëvizje, gjithë kjo zamallahia aty, që vitet të tëra që kanë grabitur atë kompleksin Partizani, edhe nga anë e drejtësisë nuk shon një lëvizje. Faleminderit. Po, ti e para, pastaj po mbyllun. Tani e para, dua të them vetëm diçka për pjesën e legalizimit të pallateve para se dalë te kompleksi. Është vërtet që pallatet që të paktën kanë qenë te kjo zona këtu e në Sharakut, 6 pallatet me të cilat jemi marr intensivisht, kanë qenë më shumë se sa 20 vjet. Dhe kur unë kam parë lot në sy të njerëzve, kur mernin certifikatën e pronsis, ka qenë vërtet shumë emocionuse. Duke menduar që ai kishte paguar parat për atë banesë. Po për shkak të papërgjithshmërisë së një investitori, ishin të detyruar të vuanin dhe të mos kishin mundësinë edhe të gëzonin certifikatën e pronsisë. E dyta, rindërtimi na mësoi tërmeti bashkë me rindërtimin na mësoi diçka të re. Nëse kishin pasoja në disa banesa, në disa ndërtesa, ishte për shkak të përgjegjësisë dhe të disa investitorëve. Mënyrën se si kishin ndërtuar, ku patëm për fat keq humbje jete për shkak tërmetit. Kjo na bëri të mësojmë që kishim një problematik në ligj, ku nuk kishim një sankcion për të gjithë ata investitorë, të cilët shkelnin rregullat e zhvillimit apo të ndërtimit të një banese, të një pallati, të një ndërtimi, duke i vendosur ata dhe duke i përcaktuar në ligj që kush i thyen këto rregulla, kush i shkel këto rregulla, ata do të jenë në listë të zezë dhe nuk do kenë mundësi të marrin më leje zhvillimore apo leje ndërtimi nga bashkia. Pa dyshim duke forcuar edhe gjithë parashikimet, sankcionet në kodin penal me përgjegjësi konkrete për atë që është investitor, për atë që është inxhinier, për atë që është kolaudus dhe me radh sipas specifikimeve dhe përgjegjësive që kanë në një ndërtim. Me qëllim që nesër kur të ketë një problematik të ngjashme, të mos ngelet pas zot e gjithë pjesa e fajit apo përgjegjësisë ligjore që bie për shkak të dëmeve që shkaktohen materiale, por dhe në jetë njerëzish. E dyta për sa i përket bllokut Partizani, në dilin tim është një çështje e cila është në hetim. Por nuk mund të prisnim që drejtësia të vepronte përpara, kur ishte një drejtësi e lidhur tërësisht nga politika, ishte një drejtësi e ndikuar tërësisht nga politika, dhe sot që janë hedhur bazat e reja, që vetingu po pastron të gjithë pallatin e drejtësisë, që emrimet tashmë nuk janë më nga politika, por është një pushtet tërësisht i pavarur, si në kushtetutë, si në ligj, si dhe në fakt, atëhere në këtë moment që këtë etutje ne mund të presim që drejtësia të veprojë. Dhe duke shpresuar që jo vetëm ky rast, por dhe shumë raste tjera, ku ish funksionar, ish politikan, kanë qënë të përfshirë, të mundet që dalin për para drejtësis dhe të marrin dënimin e merituar. Shumë shkurt për të dyja pytjet, për pytjen e kompleksit Partizani, në fakt, jo vetëm është para drejtësis, për ka shkuar gjithë dosja në spak, pra ka filluar le themi hetimi me themel i çështjes. Për gjithë ata banorë që janë aty dhe nuk e dinin të gjithë këto marifete, sigurisht që ata s'do lënë shtëpitë tyre. Por këtu bëhet fjalë për të dënuar dhe për të zgjidhur ngërçin si u privatizua dhe si u bë ai dallaver, por të qetësojmë banorët që janë aty, nuk bëhet fjalë të nxjerrim ata nga shtëpitë dhe të lëmë ata në rrugë. Kështu që banorët kanë bërë kontratat e tyre dhe kanë apartamentet e tyre, por ama mënyra se si u mbrit deri aty është çështje tani e drejtësisë. Kështu që dhe banorët të rinqet, por ama dhe drejtësia duhet bëj punën e vetë për të shkuar deri në fund të gjitha asaj manovre me klubin. Për sa i përket ndërtimeve, ligji është ashpërsuar jashtë masë.
porosia kryeministit dhe targeti ynë është që deri në 2022-shin të mbarojnë të gjitha legalizimet që mund të legalizohen. Unë kam qenë, mbaj mend kam qenë Maldrinin atëherë në fushat, dikush kishte bërë shpinë te këmbët e shtyllës së stacionit elektrik, pra të fal të po, të shtyllës së tensionit lart. Dhe tha kryetar tha shifet tha ç'a më shfut tha në bor. Dhe tha shumë të fut shtylla ti apo i vajte ti shtyllës dhe përdori ato hekurat e shtyllës për trar. Kështu që në këtë sens ca gjëra janë çuditëra shqiptare, ne patjetër që kemi programe strahimi edhe për këta njerëz, por nuk legalizon dot nën shtyllën e tensionit lart. Kurse çfarë mund të legalizohet, do legalizohet brenda 2022-shit që të marrë fund një herë mirë. Por ndërkohë është shpërsuar shumë dhe ligji për ndërtimin. Për ndërtimin pa leje të shkon në burg. Fillimisht merr një gjop 50 milion lekë, që të shkon më shtrenjtë se sa vetë ndërtimi pa leje, dhe pastaj shkon në prokurori dhe përfundon në burg. Tani, a do vazhdoj të zhvillohet dhe të ndërtohet Tirana? Vetëm duke gjykuar nga aksenti se cilit për jush, u kuptua që dikush vjen nga veriu, dikush vjen nga ju. Do të thotë që secili prej nesh është o gjenerata e parë, o gjenerata e dytë, po shumë pak, qoftë edhe në këtë kampion që kemi këtu, janë Tiranës dhe Mbabadë. Do të thotë që destini i një kryeqyteti është rritet. Tani, një fëmijë që lindi në 2003 në Tepelen ose në Tropoj, është bërë sot 18 vjeç dhe këtë shtator do vi student në Tiranë. Tani ky do ketë shans ose kjo do ketë shans, s'pari të shkojnë në një konvikt që s'është zaptuar? Përgjigja është po. Më në fund i liruam nga zaptimet. Kemi ecur me 8 konvikte në Universitetin Bujqësor, tek Njësia 7 ato të inxhinierisë janë bërë një mrekulli me gjermanët që bëm. Tani po bëm ato të mjekësisë, por pyetja është sa do rin konvikta? Po do rin 4 vjet, sa të mbarojë shkolla. Hajde po themi 5 me masterin. Po eventualisht do vinë të marrin një shtëpi. Pra, për sa kohë që statistikat na thonë që Tirana rritet me 20-25 apo siç ndodhi së fundi thuajse 30.000 veta, vetëm Njësia juaj është bërë 61.000 votues. Pra mbi 100.000 banor, po vetëm votues 61.000 nga analiza që po bërim sot. Do thotë që destini i Tiranës do vazhdoj të jetë rritja. Dhe kur dëgjoj këtë analistë që thotë na myti ndërtimi, them po mirë më vllai, ti vet jeton poshturës apo jeton te parkurini me një stol, apo ke ngritur çadër ke liçeni. Pra dhe ti jeton në një apartament. Edhe po un kam ardhur përpara, un kam ardhur në 2005. A thua se ka ardhë në 105, kur ishte Roma në teritorët tona, ke mozaiku, ke Njësia 7. Po tu ka ardhë, para 15 vjetë është ka ardhë. Pra fakti që ti që vetë sa ka ardhë, je bëri suksesshëm nga kjo Tiranë me zemër të madhe edhe me dertë hapur. Do t'ja mohosh këtë dikuj tjetër, a thua se është merita jote që linde para këti tjetrit, është një racizëm patetik. Kështu që përsa ko që qytetit do rritet, unë besoj që qytetin nuk e prishin ndërtimet me leje. Ky ndërtimi këtu e ka pas taksën, se e mbaj mend tani, 3 milionë gjysë euro. Pra unë kam 10 fishuar taksën. Pse? Do fitoni ju me ndërtimet? Po, do fitoj dhe qyteti. Me ato lek do bëhet tani shkolla ke lana, për të kuptuar logjikën si funksionon. Pra, për oligarkët është 10 fishuar taksa, ne besojmë këtë taksa progresive, jo këtë taksa shesht, se ti s'mund thua këtu dhe banakierja dhe kamarieri. Por edhe pronari i këtij pallati do ta kenë të gjithë 9%. Jo. Ky do ta ketë 15, ato do ta kenë 0. Nën do ta ketë ai që ka rrogën 2 milionë gjys. Por nuk mundet që pastrusja këtu ta ketë sa ky ndërtuesi. Ndërtuesi do vazhdoj ta ketë 15, që me lekët e këtij të bëjmë shkollën, që dhe pastrusja të ketë mundësi që ta çojë fëmijën në një shkollë të mirë, që eventualisht i bëhet edhe fëmia një ndërtues ose të paktën ta ketë shansin njësoj për gjithë fëmijët. Në finale dua që t'ju falenderoj me gjithë zemër, ishte një kënaqësi e veçantë ky mëngjes me miqtë e Njësisë 7. Jam e sigur që do t'i jepi një dorë Etildës që të shkëlqejë, dali me një rezultat që konfirmon punët që kemi bërë, po që edhe na shtyn t'i çojmë punën deri në fund. Unë edhe Etilda kemi ndarë mendjen. Ne do japim i dorë Edi Ramës për një mandat që t'i çojë këtë punë deri në fund. Edhe kjo karabina që quhet Republika e Shqipërisë që është ngritur tani në themele të forta, edhe në drejtësinë, edhe në luftën me pandeminë, edhe për të rikuperuar dëmet e tërmetit, të bëhet si një shtëpi që ka përfunduar në të gjithë rifiniturat. Kështu që nëse edhe ju do na jepni një dorë që Edi Ramën ta nxjerrin faqe bardh, unë jam i sigurt që Tirana do jetë ekip kampion dhe pastaj njerëzit dinë dhe një gjë tjetër. Kur voton Partinë Socialiste, e dinë që nuk ndalon puna. Datë 25 mbarojnë zgjedhjet, datë 26 ne jemi prapë në kantier. Kështu që nuk shkon njerëri për pushime dhe nuk e merr njerëri
shtruar gjithë këtë sfidë që kemi përpara. Shumë faleminderit gjithë nga zemra.